Këtu gjendemi në ballina e Kosovës. Pasi kemi përfunduar testin e vlerave, ne kemi mundësi që të rikthehemi që të lexojmë më shumë rreth rezultateve të testit. Kjo bëhet duke shtypur butonin testet e karrierës tek menyja kryesore. Pastaj tek nën menyja shtypim butonin testi i vlerave të punës. Këtu na shfaqen vlerat e juaja dhe për secilën prej tyre ju mund të klikoni mbi çdo vlerë për të mësuar më shumë rreth tyre. Më poshtë mund të shtypni butonin shfaq profesionet që përshtaten e vlerat e punës për të parë përsëri profesionet. Pasi kemi marrë informatat e dëshiruara, vetëm shtypni butonin përfundo.